Një skema shtrimi për bursa studimi për në Shtetet e Bashkuara të Amerikës është zbuluar së fundmi nga policia dhe për këtë nën hetim është vendosur zyrtarja arsimore Valentina Lamaj dhe drejtoresha e gjimnazit Qemal Stafa, Klotilda Jaupi. Në bashkëpunim me njëra tjetrën, drejtoresha Jaupi dhe mësuesja anglishtes Lamaj kishin krijuar një projekt ashtu quajtur Let's Talk Together About US 24, i cili pretendohej se ishte ngritur nga një zyrtare arsimore në nivel vendor, pjesë e drejtorisë përgjithshme të arsimit para universitar në Ministrinë e Arsimit dhe Ambasadës Amerikane në Shqipëri. Dy zyrtarët mashtronin dhënësit dhe studentët duke falsifikuar dokumente për ofrimin e mundësive, bursave, për të studuar në universitetet e SBA-s. Por Ambasada Amerikane ka qenë e para që ka dalë një njoftim zyrtar duke mohuar përfshirje në këtë projekt. Sipas ambasadës, ky grup nuk ka asnjë lidhje me ambasadën e SBA-s, Departamentin e Shtetit të SBA-s, Departamentin e Arsimit të SBA-s, programet tona arsimore ose personelin e ambasadës. Studentët kanë treguar për redaksin tonë se shumë nga bashkëmoshatarët e tyre kanë rënë prej këtyre mashtrimeve.